Qysh po jeton në shkurt? Vallahi kushte të mjerushme që të thomë. Me kanë jeton të shkurt? Me burrë, me djalë. Po ikum. Se me 100 euro s'po ki. Ai djali po don me hangër, me pi. S'po ka. Që të rrejna, që të banojna me burrë, me djalë. Kushtet ndryshojnë se qysh janë. Përshëndetje, dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Klinës, saktësisht në Jashanicë. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë pja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirë mëngjes. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Kena dalë me vizitu pak. Qysh e ki emnin? Shkurta. Mbiemnin? Bullok. Bullok. Me kanë jeton të shkurt? Me burrë, me djalë. Burrë dhe djalë. Po. Ku është burri, ashtë? Valla ka donë me lyp punë, po pak. Shti me lyp qështu. Po. A s'ka punë të rregullt diçka? Jo, s'ka. Jo. Me rregull, s'po man gjan punë me rregull. Aha. A keni djalë a çikë? Djalë. Djalë, sa vjet? Një vjet i ka bo. Një vjet. Po. Qysh është me shëndet? Po e mirë, ka pak një problem, po. Kalon se nështë. Po. Qysh po jeton në shkurt? Vallahi kushte të mjerushme që të thomë. Jo fort mira, po qa me bo. Po. E kujt është kjo shtëpi? Kjo shtëpia është e vjerrit. E vjerrit. Po. A po merrni farë sociale a diçka në ndihmë? Po, social 100 euro. 100 euro. Pak zor, po s'ki qa. Po. Qysh e keni jetesën ju, si çift? Ai, me thonë mirë, qysh me thonë. Jo fort mirë, po s'ki qa bo. Po. Për çka jeni tu i keq më shumë? Po ai ma shumë qështu për punë, ma shumë. S'po mundu me gjetë punë, me rregull, qështu me hangër, me pi, valla. Po ikum. Se me 100 euro s'po ki, ai djali po don me hangër, me pi. S'po ka. A po ju ndihmon dikush, apo ju viziton dikush? Po më ndihmu, pak e hiq, më na vizitu ju. A veç Ramazana, vitat që e vepi? Po, qështu vitra, ka pak se jo. Burri sa vjet i ka? 28. 28. Okej. A ka shkollë diçka të kryne ajo? Po, jo. Jo. Aso masaj. As jam. Jo. Dru, a keni bo për dimër, a pe keni ftoft këtë shtëpi ajo? Allo i Se ftohtë, ka pak e vjetër. Të natën do të me dhejtë dhe me nëzë që nëzëjet. Të ditën e. Burri, thamë që s'ka punë të rregullt. Jo, s'ka. valla. Jo, kështu është Me ly, po. e aftë është për punë. Jo, i aftë është për mujt me gjetë, po, s'po manet kërkon më kyç në punë me rregull. Po. A keni bo kërkesë në komunë diçka për shtëpia nëse? Kena bo, po s'ka zgjedhje, s'ka kurrgjë. S'ka kurrgjë. A jeton me juve këtu dikush? Na jetujnë aty, këta vjerria kënej me që, na qik me kunatin. Apo? Se sa veta janë të S'ka krejt? dhoma, kjo shtëpia s'ka dy dhoma. Na jena kallabllak. Sa kunet i ki? Tre. Kunet. Tre. Po. Tre që të jetojnë? Po. Edhe jo. Edhe na. Dhe më thonë, s'pasa pas mundësi as njoni për tyne, as me bo shtëpi për vete, as Jo. këtë bashkën. Krejt bashkë. Zoti ju ndihmoftë. Faleminderit. A më në sto me e qelë shkurt? Po. Sto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Faleminderit. Edhe me hangër, me pije kemi ble. Faleminderit shumë, gëzofshit. Faleminderit. Amin. E inshallah ka me dalë dikush me ndihmu, me emër të Zotit. Faleminderit, të gëzofshit. Faleminderit. A dini numër telefonit më dhon njerëzve? Po. Numrin e burrit, hajde. Okej, 049. 19 7501. Okej. Tash kanë me po njerëz videon, inshallah e kanë me të ndihmu. Faleminderit. E mana ta kallzoj ku jeton ti me burrin, unë të afroj ushqime drejt. Që të rrejna, që të banojna me burrë, me djalë. Kushtet ndryshojnë se qysh janë. Me që dhumë jetoni? Po. Me që dhumë jetojna. Tu kërë ndihma, që ka pak a pak që i ka pru. Se na s'kena pas mundësi me i ble.